Teksa gjykata e Tiranës ka caktuar masën e arrestit me burg për tre të arrestuarit, Elsi Levendi, Alessio Berberi dhe Olsi Qalliaj, për vrasjen e 26 vjeçarit Jurgen Kurti. Sot shqiptaria.com zbart të plot dëshminë e njërit prej personave të vënë në hetim nga prokuroria, pikërisht Olsi Qalliaj. Dëshmia e këtij të fundit është e para edhe në ambientet e drejtorisë së policisë Tiranë, në të cilën ai sqaron të gjithë kronologjinë, shitjen e makinës tip Audi A6, me të cilën dyshohet se autorët janë larguar pas kryerjes së krimit. Unë kam në nënshkruar aktin e shitbljerjes së këtij automjeti së bashku me një person femër, të cilës nuk jam bajmë mend emrin. Nuk e mbaj mend se me çfarë targash ka qenë ky automjet në momentin që unë kam në nënshkruar aktin e shitbljerjes. Këtë akt unë e kam në nënshkruar para rreth një viti e gjysmë te një noter në qytetin e Fierit. Këtë automjet unë e kam përdorur për herë të fundit para rreth 4 muajsh dhe pastaj me sa di unë, këtë automjet e ka përdorur shtetasi Claudia Mbane. Para rreth një muaji unë kam parë se në Tiranë këtë automjet e përdorte shtetasi Claudia Mbane. Ai rrëfen se si e ka njohur Claudia Mbanën, të shpallur në kërkim si ekzekutor të Jurgen Kurtit. Claudianin unë kam njohur pa rreth një viti, në një lokal në Fier, nëpërmjet Alessios dhe shtetasit Elsi Levendi. Unë vetëm përshëndetesha me këtë person dhe nuk kam pasur ndonjë marrëdhënie të afërt me të. Ndërsa shtetasin Elsi Levendi, unë e kam njohur që në shkollë të mesme dhe më përpara në Patos. Unë kam marrëdhënie shoqërore me Elsin. Unë Claudianin për të fundit e kam takuar ditën e njëjtë, javën e kaluar në afërsitë të komunës së Parisit, ku ati ka marrë çelësat e apartamentit që ai kishte në zonën Lelqenit të Thatë, në Tiranë, pasi doja të qëndroja te kjo shtëpi sepse nuk kisha ku të flija. Olsi Qalliaj në dëshminë e tij tregon se ditën e arrestimit kishte planifikuar të udhëtonte në drejtim të Gjermanisë së bashku me të dashurën e tij, ku sipas tij kishte planifikuar të qëndronte 3 ditë. Unë kam shkuar në aeroport së bashku me të dashurën time të mosipërme, ku kam dashur të udhëtoj për në Gjermani me pushime për 3 ditë. Në aeroport më kanë ndaluar policia dhe më pas më kanë sjellë te drejtoria vendore policisë Tiranë. Tretërin, të arrestuar si pjesë e grupit që ekzekutuan Jurgen Kurtin në 18 mars në rrugën Zef Jubani, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Në një seancë me dyert të mbyllura me kërkesë të prokurorisë për shkak të sekretit hetimor, gjykata penale ka caktuar ndaj tyre arrest me burg dhe vlerësimin e lishëm të arrestimit. Elsi Levendi, Alessio Berberi dhe Olsi Qalliaj para gjykatës kanë mohuar të kenë lidhje me vrasjen e aq më tepër bashkëpunimin mes tyre. Ndryshe sa kishte deklaruar në polici Elsi Levendi, duke shpjeguar skemën e vrasjes dhe ndjekjes së Jurgen Kurtit para togave të zeza, ai është shprehur se rrëfimi i tij është i manipuluar dhe ai është dhunuar në qeli.